Janikaci, emblema e artë e sportit korçar dhe ati i shqiptar, feston sot 70 vjetorin e lindjes. 70 vite të mbushura plot me sukses, histori dhe madhështi për portierin e njohur të Skënderbeut, Partizanit dhe kombëtares shqiptare. Janikaci lindi në 17 gusht të vitit 1952, ju bashkua ekipit të Skënderbeut që në moshën 13 vjeçare, ku spikati si portier. Me kalimin e viteve u kthye në një garanci të portës së Skënderbeut, fillimisht e më pas, kulmin arriti tek Partizani dhe me kombëtaren shqiptare. Të flasësh për Janikaci normalisht është emocion, por ja se si e njohin ikonën e futbollit korçar, gazetari Tonin Froku dhe kleriku Andrea Zhurda. 70 vjetë duke që kërën shumë, Saro, për 70 vjetë, për një emër ka të shumë të njohur si Janikaci, janë pak. Figurat e tila që kanë dhënë gjithçka sportit korçar dhe ati shqiptar, duhet të jetojnë gjatë, sepse në duhen të gjithë. Edhe për shkak të historisë që kanë, edhe për shkak të kontributit që kanë dhënë për futbollin korçar dhe atë shqiptar. Janikaci është nga emrat e pakët, që ka bërë historinë e portës korçare dhe asaj shqiptare. Një djalësh korçar që gjithçka do ta fillonte me Labinotin e Elbasanit, por shpejt ka kaluar tek skuadra e Partizanit, e duke larguar nga porta emrat e njohur të Partizanit si Bashkim Muhedini. E me pas ka bërë historinë me këtë skuadrë, ka bërë historinë me ekipin kombëtar, ka bërë historinë me Skënderbeun. Në kujtohet Saro ka qenë vitin 1978 në Shkodër, Austria Vjens, skuadrë që kishte në përbërje 6 futbolist që vinë nga ekipi kombëtar i Austrisë në vend tretë në kampionatin botëror të vitit 1978. Dhe vllaznia e Shkodrës kishte në port korçarin Janikaci. Ka fituar ekipi shkodran me rezultatin 2-0, falë mrekullisë së portierit Janikaci. Janikaci është nga ato emra që njihet mirë dhe është shumë interesant fakti. Ai ka shumë vite që e ka lënë futbollin e luajtur, por asnjëherë nuk është larguar nga futbolli, duke bërë trajnerin me ekipin e Skënderbeut, ka bërë trajnerin e portierëve me ekipin kombëtar, kombëtar Shpresa, dhe edhe moshat e reja, nëse i pyet kush është Janikaci, janë gjendje të tregojnë shumë për historinë e kësaj kolone të madhe të futbollit shqiptar. Unë faks para dalë shumë para kamerave, por ftesën që më bëtë për personalitetin e shquar të fushës sportit, së mështë futbolit, Janikaci, më detyruat që të them dy fjalë, se të flasës për Janikaci në vetëri gjatë, për punë e ti të palodhshme, për jetën e ti sportive që nga fillimi dhe vazhdojnë akoma të bëja të me një përkushtim të madhë. Mendoj që është i vetmi personaliteti kësaj fushe që nuk ka ndalur asnjëherë në pozicionin e tij si trajner, si futbollist dhe si edukator i brezit ton të ri. Të flasësh për Janikaci, unë të paktën emocionojmë shumë. Janikaci është miku im më i mirë. Dhe unë dua të ndalem në një thenin të një politikani korçar që ka thënë ne jemi rritur me madhësinë e Janikacit. Po, ne jemi rritur me madhësinë e Janikacit, jo vetëm brezi jonë, por edhe brezat para nesh, dhe vazhdojnë dhe brezat e tjerë të rriten me madhësinë e mjeshtrit madhë futbolit shqiptar dhe të sporteve tjera, Janikaci. Janikaci është nderi qytetit tonë. Nderi qytetit tonë jo de juro, por faktikisht ai është një nder jo vetëm i qytetit tonë, por nder i gjithë vendit tonë. Ai ka qenë një ambasador i Shqipërisë dhe ambasador real i tij. Kështu që unë ju falenderoj shumë që ju kujtoni emrat të thirrë të mëdhenj si Janikaci në përvjetorët e datëlindjes së 70 dhe unë ju uroj Janikacit edhe 100 vjet tjera të lumtura tek ai dhe tek familja e tij. Rëtë shëkur që a i uron mjeshtrit të madh të portës, gëzuar 70 vjetorin e lindjes.